إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فالندريمت ماضي زد مفالندريمت مت سنكرت هذا مفالندريمت مت بلوتا Ashtu si që meriton ai të falenderohet, o Zoti ynë, ty të qofshim falë për të gjithë mirësitë dhe begatit që na dhurove. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro ti e më i madhi falës ti e mëshiruesi. Fa hajja ala gjennati adnin fa innaha manazilun al ula wa fiha al mukhayyamu walakinna sabyu al adu fa hal tura na'udu ila awtanina wa nusallamu. Shpejto për në xhenetet e Adnit, sepse ato janë banesa jonë e parë, aty është vend qëndrimi ynë. Por se ne jemi pengi armikut, a thua vallë do të kthehemi në vendin tonë, a thua vallë do të shpëtojmë. O Zoti ynë, ty të lutemi ato zemra dhe ato sy që janë përmallur në takimin tënë, çmalli me xhenetet e begata. O Zoti ynë, ty të lutemi na ndriço fytyrën këtë botë me vepra të mira dhe largimin nga e keqja. Në botën tjetër ditën e kiametit me mëshirën, me shpërblimin tënd dhe me faljen dhe mirësinë tënde, në xhenetet e begata me shikimin në fytyrën tënde të mrekullueshme dhe të bukur. O Zot, na pajis me dritë ditën që shumë prej njerëzve dhe shumë prej krijesave ju fiken dritat në fytyrën e tyre, në gjymtyrët e tyre, në zemrat dhe shpirtrat e tyre. O Zoti ynë, ty të lutemi, siç ju përgjigjëm thirrjes tënde, si që përgjigjëm thirrjes tënde dhe u kënaqëm me islamin si fet, lutemi ty Allah përgjigju lutjeve dhe duave tona. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i drejtë i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu xhalla xhelalu, Zoti ynë, askush tjetër përveç ti. Thot në Kur'anin famlar: "Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa" mbi më kanu jamelun, dhe nuk e din as kush, as një nefz dhe as një njeri apo as një shpirt i gjallë se çfarë ka përgatitur Allahu Xheleshanu dhe çfarë ka fshehur për besimtarët e sinqertë në botën tjetër pranë xhenetit të begata si shpërblim për atë që ata punuan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sikurse dëshmojmë se Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu Xhelle Xhelaluhu. Thot në hadith që transmeton prej Zotit ti Allahu Xhelle Xhelaluhu: "A'adtu li ibadiy as-salihin ma la 'aynun ra'at wa la 'udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar." Kam përgatit për robët e mi në xhenetet e begata atë që syri se ka parë, atë të cilën veshi se ka dëgjuar dhe atë që mendja kur nuk mund ta imagjinoj dhe nuk mund ta përfytyroj. Sot me lejin Allahu Xheleshanu shkurtimisht dhe shpejt do të flasim për diçka në lidhje me premtimin e Allahu Xheleshanu, atë që Zoti i Madhi premtoi besimtarve si shpërblim, atyre robëve të cilët janë mirënjohës dhe të bindur, atyre të cilët thanë Rabbun Allahu thumma istaqamu, Zoti ynë është Allahu Xheleshanu, dhe munduan që të jenë korrekt ndaj këtij betimi dhe ndaj kësaj deklarate të cilën e dhanë me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër.
Ne do të flasim diçka rreth asaj që i nxiti njerëzit e mirë dhe besimtarët e sinqertë që të bëhen akoma më të mirë dhe i nxiti ata që të largohen nga e keqja edhe më shumë akoma dhe nga mëkati dhe nga ajo që i bën të largët me xhenetet e Allahu xhelleshanu. Njeriu haron, prandaj Allahu xhelle xhelalu në Kur'anin famlar thotë: "Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Juve përkujtoni, gjithmonë o Muhammed përkujtoi besimtarët sepse përkujtimi i bën dobi besimtarve. Prandaj do të shohësh se profeti alayhi salatu wassalam gjithmonë fliste për xhenetin, gjithmonë ju kujtonte xhenetin shokëve të tij, atë që Allahu xhaleshanu i ka premtuar që mos harrojnë idealin e madh, mos hutohen nga kjo botë kalimtare dhe mos hautohen gjatë rrugës tyre, duke i kujtu pra se përfundimi final dhe fitoria e madhe është pikrisht xheneti dhe gjithçka tjetër, çfarë do qoftë ajo fitore, përveç xhenetit nuk ka asnjë vlerë, pra është shumë e vogël. Prandaj thonte profeti alayhi salatu wassalam, siç e përmendëm dhe në hutbën dhe xhuman e kaluar, la tansul azimatein, kur mos i harroni dy çështjet më të mëdha, janë më të mëdha se çdo gjë tjetër, pra janë xheneti edhe xhehenemi, janë xheneti edhe xhehenemi. Thot Allahu xhelle shanuhu, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Shpejtoni, nxitoni, mos rrini duar kryq, po shpejtoni me vepra, nxitoni pra duke u përveshur punës. Për çfarë? Për xhenete, gjerësia e cilave është sa qetë edhe toka, për çin i ka përgatit Allahu xhaleshanuhu, i ka përgatit për ata cilët pra i hynë në rrethin e njerëzve të devotshëm, për ata cilët marrin emrin të devotshëm. Allahu xhelle xhelalu e don shumë ummetin e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Allahu don prej nesh si ummeti Muhammedit alayhi salatu wassalam që kur mos hym xhenem, por se ne vet jemi pjesë e xheneteve të begata, mos bëhemi pjesë e dënimit. Prandaj do të gjesh edhe do të shohësh qartazi se asë në një libër, në asë një libër tjetër hynor i madhi Zot nuk e përshkroj xhenetin dhe nuk premtoj aq shumë për xhenetin dhe nuk foli as aq qartazi dhe me aq detaje për xhenetin sa çka fol në Kur'anin famlart. Hapi librat e tjera dhe do të shohësh se me të vërtet në Kur'an pra ka folur gjatë dhe gjerë dhe shpesh i ka nxit besimtarët dhe i ka përkujtu për xhenetin. O Zoti ynë, ty të qofshim falë për çdo mirësi dhe çdo begati. Kalon të profeti alayhi salatu wassalam një ditë me shokët e ti në një rrugë të Medinës dhe shikon sa aty ishte një dhi ose një cjap i cili ishte i ngordhur dhe kishte qelbur dynjan, pra e kishin hedhur tutje se kishte ngolur dhe kishte qelbur dynjan. Me të vërtet nuk kaloje do të duhet shpejtoje sepse i mundon të njerëzit që kalonin aty pari në një rrug pra jashtë. Atëhere profeti alayhi salatu wassalam, për t'i kthjellu njerëzit, për t'i dhënë një shembull të madh, një shembull real, i thot, o vlezër, thot, çfarë vlere ka kjo dhije ngordhur për Zotin e saj? Kjo e ka pas një pronar. Atëherë i thonë, ja Resul Allah, si kur t'kishte pas një vlerë, nuk kishin për t'alon aty pra, nuk kishin për t'ahedh tutje si që kanë hedhë. Atëherë i thotë profeti alayhi salatu wassalam, si kur e gjithë dynjaja, me të gjithë mirësit edhe me të gjithë begatit që ka brenda, t'kishin vlerë të Allahu xhelle xhelaluhu, ajsa qka kjo dhije ngordhur dhe e qelbur për Zotin e saj, wallah i thotë nuk do t'i jep të mos besimtarve as pak prej mirësive, si që i ka fali madhi Zot. Prandaj nuk ka vlerë as i gjon dynjan që fse robi nuk kap xhenetin Allahu xhelle xhelaluhu. Për diçka ka vlerë kjo dynja. Inna Allah ështëra minel mu'bidina enfusehum e mualehum bi ennelehum ul gjenne. Në këtë dynja Allah u gjeleshanu bërë një trekti të bujshme dhe të bukur me të gjitha ta cilët dun me fitua i retin, për ata cilët dun që shpirtin e tyre dhe pasurin e tyre me dhënë për Allahun xheleshanu, me sakrifiku për tyre për Allahun xheleshanu, ka vlerë kjo dynja. Në të kundërt pastaj nuk ka asnjë vlerë tjetër, jeto robi,
knaqet edhe gëzohet edhe mund të kalojë prej mirësive dhe begative. Në fund fare kur të hynë në xhehenem Zoti na ruaj, një moment i duhet me i harru të gjithë begatitë dhe të gjithë mirësitë e kësaj jete dhe të kësaj dynjaje. Pra përgatitu një vlezër për një xhenet cilin Allahu xhelleshanu e zbukuron çdo ditë zbukurohet për banorët e tij. Thot profeti alayhi salatu wassalam, men khafa adlaj, men khafa adlaj, ai don xhenetin, ai don xhenetin, a don me shpëtu prej dënimit Allahu xhelleshanu, ku i ke veprat, çaje duke bëu për atë punë, nëse do me arrit diçka në këtë dynja, do bësh i plan, edhe do punosh një muaj, dy muaj, 10 muaj, një vit, 10 vjet, derisa ta arrisësh se e ke qëllimin shumë të madh, a e ke qëllim vetvete xhenetin apo nuk e ke qëllim vetvete xhenetin e Allahut, çaje duke bëu, men khafa adlaj, ai i cili friksohet Allahu xhelleshanu, shpejton pranisët herë niset herët natën, niset herët natën, a i cili ka frikë nga ato që i presin rrugën karvaneve, nga hajdutët e karvane, niset herët natën. Wa men adlaja balagha al-manzil, dha i cili niset herët gjatë natës, me të vërtet ka shumë mundësi që të arrisin banesën e ti. Ela inna silata Allahi ghalia, mos mendoni se malli që ka edhe në tregë Allahu xhelleshanu është i lirë, ai është shumë i shtrenjtë. Ela inna silata Allahil janna, malli që Allahu xhelleshanu ofron për besimtarët, për ata që punojnë për Allahun xhelleshanu, për ata që adhurojnë vetëm Zot një dhe një vetëm, kush është? Quhet xhennet. Është xheneti pra i Allahut xhelle xhelaluhu. Profeti alayhi salatu wassalam thot në hadith vërtet, kur Allahu xhelleshanu e don dikë, ja lehtëson atij rrugën për xhenet. Nuk thot pra ja zbukuron atij dynjan, nuk thot i shton mirësitë, nuk thot që i hap begatit, biznesin, gjërat, por se thot ja lehtëson atij rrugën për xhenet. Qoft i varfër apo i pasur, qoft me pushtet apo pa pushtet, qoft i smur apo i shëndetshëm, Allahu xhelleshanu me ato që i fal dhe i jep robit i ja lecon rrugën për në xhenet. Se kjo është ajo që të don Allahu xhelleshanu të mirën. Kjo është me të pa Allahu me kujdesin e ti, edhe mos me dal nga kujdesi i Allahu xhelleshanu. Kullu ummeti yadkhuluna al-jannata illa man aba. I gjithë ummeti im, thot profeti alayhi salatu wassalam, do të hyjë në xhenet përveç atyre të cilët nuk duan. Than e kush nuk don o i dërguar i Allahut? Tha ai i cili më pason mua do të hyjë në xhenet, ai i cili nuk më pason mua, ai ka kundërshtuar pra dhe nuk don që të hyjë në xhenet. Ibnul Qayyim al-Jauziyja, dietari i madh i Islamit, duke fol diçka për xhenetin, thot: premtimi Allahu xhelleshanu xheneti, mos mendoni se si është i kollajt, ai është i lidh me disa kushte dhe me disa gjëra. Ka disa kushte, e prej kushteve është që ti ta kërkosh atë dhe ta dëshirosh, siç është i lidh ngushtë edhe me besimin e pastër, me tauhidin e Allahut, që të besosh Zotin një dhe një vetëm edhe mos i bësh shirk atij, por se edhe duhet ta kërkosh, t'ia kërkosh Allahu xhelleshanu, siç i ka nxit Allahu xhelle xhelalu besimtarët në Kur'an, që i thot pra edhe i jep modelet e lutjeve: Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawm al-qiyama. O Zoti ynë, na mëson veti madh i Zot në Kur'an si duhet ta bëjnë lutjen besimtarët. Na jep neve atë që ke premtuar, a mos vall premtimi Allahut nuk do të mbahet, a duhet më e kërku patjetër, se Allahu xheleshanu po nuk e mbajte, po nuk e kërkove, nuk e mban premtimin. Absolutisht jo, por se duhet që ti ta kërkosh, sepse thot dietari i Islamit në lutjen që ti bën për xhenetin, premtimin e Allahut, ka edhe dua që ty të të mundsoj Allahu xheleshanu që të bësh veprat me të cilat ti arrin xhenetin. E mirësia Allahu xheleshanu shpaloset edhe më tepër se ai është krijuesi, kur të kuptosh se ai ka kriju mallin që kërkohet, se ai ka kriju kërkuesin që je ti, ai ka kriju edhe kërkesën se si ta kërkosh atë. E këtu do të kuptosh se me të vërtetë Allahu xhelle xhelalu don për ty më të mirën edhe më të bukurën, siç thot profeti alayhi salatu wassalam tek Imam Tirmidhiu, Nesaiu dhe Taberaniu, thot nga Enes ibn Maliku: kush i lutet Allahu xhelle xhelaluhu, o Zot ty të lutem më fal xhenetin 3 herë, o Zot ty të lutem fal xhenetin, o Zot ty të lutem fal xhenetin, xheneti Allahu xhelle xhelaluhu lutet për të.
lutet për te dhe thot, o Zot, bëja riske dhe bëja nasibe dhe bëja pjesë robitim që të futet në gjenet. O Zot, futet e kun, futet në gjenet robin tëmë, sepse ai është duke të të kërku ty gjenetin. E Allahu Gjelle Gjelalu neve na tregoj bukur edhe qartë, se gjeneti lutet për besimtarët, se besimtarët luten për veten e tyre me mundësinë e Allahut, po për besimtarët luten edhe engjujt që ato të arrijnë xhenetet e begata. Rabbena wa adkhilhum jannati adnin. O Zot, luten engjujt, fun xhenetet e adnit që ti i ke krijuar ata dhe pasardhësit e tyre prej besimtarëve. Po jo vetëm kaq, për besimtarët janë lutë edhe profetet e Allahut Xheleshanu me inspirim edhe me udhëzim prej të Madhit Zot. A e kupton se sa don Allahu Xheleshanu ne me na fut në xhenet? A e kupton se sa shumë na don neve Allahu Xhelle Xhelaluhu? Ai i cili nuk don që të arrijë xhenetin, ai është i mirë, pra edhe vetëm ai nuk do të futet në xhenet. Musa alayhi salam e pyet Allahun Xheleshanu dhe i thot: "Ja Rabbi, o Zoti im," thot, "kush është njeriu që më spaku do të ketë në xhenetet e begata? Personi i cili më spaku do të ketë në xhenetet e begata prej të mirave dhe prej pasurive?" E Allahu Xhelle Xhelalu i thot, o Musa, thot, është një person i cili me zorë kalon urën e siratit, me përçapje të mëdhaja, gati sa sërëzohet, kapet, ngrihet, ecën pak prap gati duke rënë në urën e siratit që e përmendëm pak edhe në xhuman e kaluar, me zorë më në fund mbas një kohë shumë edhe shumë edhe shumë të gjatë, edhe të mundimshme kalon nga ana tjetër, e mbasi të gjithë banorët e xhenetit janë futur në xhenet, edhe ky ka ngeli fundit, e kthen kokën edhe i mrapa nga ura siratit e shef xhehenemin poshtë, edhe me të vërtet me gjithë shpirti drejtohet Allahu Xhelle Xhelalu nga sikleti dhe katmeri që ka heqë dhe i thot: "Ja Allah, o Zot, elhamdulillah, falëndërimi i takon Allahu Xhelle Xhanu që mu më dhate që s'ja ka dhënë asnjënit prej krijesave." Ishte shumë i kënaqë me Allahun Xheleshanu, ndërkohë që tjerët kishin fluturu si vetë tima mbi urën e siratit, e kishin hynë xhenetet e begata nga mrekullia që e kaloi këtë stërmundim të madh edhe këtë dënim të madh. Me të vërtet, pra thot, o Zot, falenderoj që më dhe atë që si ke dhon askujt prej krijesave. Atëherë kthen kokën nga xheneti, banorët e xhenetit që lodrojnë edhe kënaqen, dëgjojnë duke u kënaqur edhe të gjithë aty në ato pronat e veta, edhe mirësitë e veta. E Allahu Xhelle Xhelalu i thot, o robi im, thot, shko edhe futu në xhenet. I thot, ja Allah, o Zoti im, o Zoti im, thot, a ka ngel më ven për mund xhenet? A ka më ven për mund xhenet në basi jam i fundit? I thot, o robi im, i thot Allahu Xhelle Xhelalu, a je i kënaqë të t'japun ty 10 fishin e një mbreti pra e sundimtarit më të madhë që ka panë e jerë kjo dynja, kjo botë? 10 dynja i falë Allahu Xhelle Xhelalu. E Musa a.s. bëhet kurioz dhe i thot: "Ja Rabbi, o Zoti im," thot, "ky është njeriu që më spak ti do të ketë në xhenet, e kush është njeriu që më tepër mi do të ketë në xhenet, ja Allah?" I thot Allahu Xhelle Xhelalu: "O Musa, çfarë mund të tregoj unë ty për ta, kur begatit e tyre i kam përgatit me dorën time? Kur begatit e tyre i kam përgatit me dorën time, çfarë të tregoj unë kur për ta kam përgatit atë që syri se ka parë, veshi se ka dëgju, dhe kur nuk mund të shkoj pranë mendjen e dikujt, nuk mund ta imagjinoj askush. Sa do të tregoj Allahu Xheleshanu, nuk mund ta imagjinosh, pra vetëm nëse ta bën Allahu Xhelle Xhelalu, o vllai im, risk, o Zoti ynë, ty të lutemi na fal xhenetet e begata dhe gjithve na fut në xhenete, o Allah, me mëshirën dhe mirësinë tënde, vetëm atëherë do shohësh se çka përgatit i Madhi Zot. Gjithë jetën ta ndorosh edhe të përfytyrosh, s'ke për ta arrit kur, se kështu thot Allahu Xheleshanu, kur nuk ke për ta imaginu në i herë. Gjithë çështja është, a e dum neve xhenetin? A dum neve më u bë pjesë e xheneteve të begata? Gjithë çështja është, a prokupohemi neve për xhenetin? A jemi neve për atyre cilët në rrëfsh zemra për xhenet? A e dum neve, a kemi qëllimin e parë, apo e kemi qëllimin e fundit, Zot na ruaj? A kemi neve nga gjërat që na prinë neve në jetë, dhe kemi neve prekupi që për cilën punojmë, apo nuk e kemi? Vllai im, nëse nuk e ke, kjo nuk është shenjë e mirë, nuk ja uroj askujt, sepse Allahu Xhelle Xhelaluhu thot: "Innel ladhina, innel ladhina
la yerjune li ka ana, wa radu bil hajati dunja wa të me ennu biha. Ata cilët nuk shpresojnë takimin ton, dhe zemrat e tyre i kanë shumë të knaqura dhe rendin bas dynjas, pra ai i cili nuk e ka ndërmend dhe nuk e ka shpirt xhenetin, është vetëm një person që është zhyt në dynja edhe nuk e ka fare lidhjen me ahiretin, Zotin na ruaj. Ka qenë një person Harith ibn Suraka, i cili ka qenë në një betejë me profetin alayhi salatu wassalam. Ishte djali vetëm, nona vetëm atë kishte, nuk kishte askënd tjetër, nuk kishte as bashortë dhe as fëmijë tjetër, e kishte rrit me durët e veta, si gjën më të shtrenjtë, si dhuratën më të shtrenjtë që mund t'i fali Allahu xhaleshanu një nënë. E kur vjen momenti që me shku me profetin alayhi salatu wassalam, me mbrojt fen, me mbrojt drejtën, me mbrojt nderin edhe me mbrojt vatanin, ai shkon me profetin alayhi salatu wassalam, e nona vetja bën halal. Për çfar? Vetëm në qofë se Allahu xhaleshanu kënaqet me te dhe e fut në xhenet. Kur vinë të gjithë besimtarët edhe kthehen nga ndodhia që pati ndodh, një ngjarje kishte ndodhur. I kapte njerëzit me radhë që u ktheshin dhe i thoshin ku është djali im? Askush nuk i kthete përgjigje. Po mirë, si vdiq djali im? A u vran në betejë? A shkoj pra ishte, a e la shpirtin për Allahun, që boni, djali im, nëna e cila, po qante dhe po i dridhe i shpirtje dhe zemra, dhe i sa askush nuk i epte përgjigje se diçka kishte ndodhë. Një aksident i vogël kishte ndodhë, pra jo në betejë, po shumë për para betejës, kur ishin besimtarët duke ndenjur, a i gabimisht ishte godit nga një shigjet, pra edhe kishte vdekë. Atëhere, kur i thonë nënës Surakës, i thonë që kështu ka ndodhur me birin tënd, ajo fillon që të shaj me të madhe, i fmi, një dhurat që kisha unë, thot, nuk e di, thot, a ma pranoj Allahu xhaleshanu në xhenet apo jo. Nëse do tjetë në xhenet, nuk u bote me raknon, apo në qofë sa i nuk do tjetë në xhenet. Atëhere, thot, as tu nuk e kam, thot, por as në xhenet. Atëhere, shkoj tek profeti alayhi salatu e selam dhe i thot, ja, Resul Allah, o i dërgumi Allah, o të lutëm, thot, më të regome sinceritet, ashtë fëmija im në xhenet apo jo. Nëse fëmija im është në xhenet, jam e kënaqur me caktimin e Allahut. E nëse fëmija im, thot, nuk është në xhenet, thot, atëhere, ke për ta pasë ç'a do bëj. Ke për ta pasë ç'a do bëj, thot, nëse fëmija im nuk ka hyrë në xhenet. I thot profeti alayhi salatu wassalam, i thot, o nën, thot, e hi e xhenetun wahida. A mos vall, vetëm i xhenet ka kriju Allahu xhaleshanuhu. E hi e gjennetun wahida, më zëval, vetëm i gjennet ka kryu Allahu Gjeleshanu. Po pse këshu ngushtohet mirësia edhe begatia Allahut? Pse kaq pak edhe kaq ngusht me ndonë juve për begatinë Allahu Gjeleshanu? Inna fa gjinan, ato janë shumë gjennete. Dhe biri ytë thot ka arrit, thot në gradën më të lartë gjennetit, thot a i do tjetë në Firdevsin ala. Ai do tjetë në Firdevsin e madhe iku nëna e kënaqur. Vlezër nderum, janë gradë aty që i ka kriju Allahu Gjeleshanu. Dhe bukra e kësaj punë është se gjithë se cili që do futet do t'i jeti kënaqur me atë që i falë Allahu Gjeleshanu, se ka mirësi për dhe gjithë, pra për këdo që do tjetë pjesë e gjeneteve dhe begata me lejnë Allahu Gjeleshanu. Një plakë e moshuar vjen tek profeti alayhi salatu wassalam dhe i thot, ja Resul Allah, i dërguar i Allahut, a do të hynë pleqt në xhenet? E profeti alayhi salatu wassalam i thot, jo nën, thot, nuk do të hynë pleqt në xhenet. Ajo mërzitet shumë, ikën edhe fillon të qajë edhe ngushëllohet edhe fillon pra të mërzitet me vetveten e saj, pikëllohet, derisa i thon profetit alayhi salatu wassalam, ai thërret përsëri dhe i thot, o nën, thot, nuk e kisha fjalën që nuk do të jeni juve prej banorëve të xhenetit, po e kisha fjalën që njeriu kur të hyn në xhenet nuk do të jetë moshë e vjetër, po do të jenë pra në kulmin edhe në moshën më të bukur të rinisë që mund t'i ketë dhënë Allahu xhelle xhelaluhu në këtë jetë pra robit vet. E lut Allahun xhelle shanut na falet, na mëshiroj. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
Djetari islamit Ibnul Qayyim el-Gjauzije thot në një fragment kër flet për gjenetin e Allahu Gjeleshanuhu, thot si mundem thot ta përshkruaj unë thot një banes të mirat e cilës Zoti me dorën e veti përgatiti për të dashurit e ti, e kam bush atë me mshiren dhe begatit e ti, e atë e kjujtin Kuranin famlart el feuzul adhim fitorja më madhe dhe më madhështore që mund t'i ndodhi njëriut dhe pastroj për çdo gjëje të keqe dhe mangësie, por po t'i jesh i sinqert, thot, ti do t'a kërkosh atë, po t'i jesh i sinqert, ti do t'a kërkosh atë, dhe po t'a kërkosh atë për Zotin Allahu ka për t'a dhënë ty, po ta kërkosh me sinqeritet edhe po ta kërkosh me mirësinë e zemrës edhe të shpirtit, Allahu Xheleshanu ka për ta dhënë ty, e nuk mund t'ja japi Zoti vetëm sa ati që nuk don edhe nuk e kërkon xhenetin e Allahu Xheleshanu. Në hadith vërtet profeti alayhi salatu wassalam thot, kush jep thot dy gjëra nga pasuria e tij, kush jep dy gjëra nga pasuria e tij, të cilën e ka të shtrenjtë ose e cila është e pakët, jep dy gjëra për Allahu Xheleshanu. A i do thirët nga dyret e gjenetit me ju në gjenet. Do thirët nga dyret e gjenetit me ju në gjenet. Janë te dyra të vllaim. Është dera e pendimit, është dera e namazit, është dera e zekatit, e sadekas, është dera e agjërimit, është dera e haxhit, është dera e farefizit ose e prindërve. Janë te dyra që i ka kriju Allahu Xhelle Xhelaluhu. E ti zgjidh, ku do të hysh? Te kush derë prej dyrve të gjenetit do me hyjë? Se vallahi trishtimi më i madh është që të qëndrosh aty e ti shohësh njerëzit se si hyn njëri mas tjetrit, prit se do të rritet emri jot kur nuk thirret, mos e thon Allahu xhelle xhelalu kur për asnjërin prej nesh dhe për asnjërin prej besimtarve. Amin. Profeti alayhi salatu wassalam tregonte një ditë për xhenetin. Aty ishte një fshatar i cili po dëgjonte. Zemrën e kishte të lidhme me bujqësinë, me prodhimin, me tokën. E kur tregon profeti alayhi salatu wassalam se xheneti do të jetë pra me pllaka, i shtrum me pllaka prej floririe dhe argjendi, e do të jetë stolist me gurt çmum, e toka e tij do të jetë prej misku aromatik. Çuditë ky fshatari dhe thot: "O i dërguami i Allahut, po mirë thot ai dërguami i Allahut, po ne që duam me miellit cop tokë në xhenet, duam me punu e kemi kënaqësi ta shohim prodhimin e xhenetit, siç kishim kënaqësi me pa prodhimin e kësaj dynjaje." Atëherë i thot, mos u mërzit, thot, Allahu Xheleshanu do t'i japi ty tokën që ti ta punosh, në momentin që do udhësh farën, ajo do mbije dhe do dalje dhe do të shohësh se si prodhimi del në qas. Sepse është mirësi për Allahu Xheleshanu, është diçka i jashtë parametrave të kësaj jete, është diçka pra dimension tjetër që do të të falë Allahu Xheleshanu, mirësi edhe mrekulli pa kufi me lejen e Zotit. Xherir ibn Abdillah tregon, isha një ditë, thot, me djalin, thot, dhe shikoj një person që ishte i shtrim poshtë një peme. E djeli, thot, avash, duke lëviz djeli, po ju afrote, pra duke ardhë në fytyrë që me e shqetsu. E unë i thasht djali, thot, djalosh, mere këtë copë dhe shko, mbuloje pak atë person, thot, atë vla musliman që mos shqetsoj nga djeli, ndërkoj që pushon edhe flenë gjumë. Pas i pushoj, kur unë grit pash që ishte Selman el Farisiu, gjigandi i madhë, sahabi i profetit alayhi salatu wassalam. Unë ngrit edhe i thot, pasi u afrova, thot, edhe i dhash selam, i thot, ja Xherir, te wada lillah, boj i thjesht edhe modest për Allahun Xheleshanuhu, boj i thjesht edhe modest për hir të Allahut para gjithë krijesave. Fe men te wada ma min abdin te wada lillahi fit dunja illa rafa'ahu Allahu yawm al-qiyama. Sepse çdo person ose nuk ka person që për hatër të Allahu të regohet i thjesht edhe modest me krijesat në këtë dynja, vetëm se ka për të ngritë Allahu Xheleshanu me modestinë e ti në ditën e gjykimit. O Xherir, i thot, a e di se kush është errësira dhe kush janë errësirat e ditës gjykimit? I thot, jo. I thot, errësirat e ditës gjykimit, dhulmun nasi badu hum li bad, është padrejtësia që njerëzit i bën njëri tjetrit, ruju nga padrejtësia, mos i bësh padrejtësi njerëzve. Sa ajo është errësirë e madhe në ditën e gjykimit për ty, ditën që ke nevojë shumë për dritë, e të të ndriçoj Allahu Xheleshanu me mirësinë e tij. Pastaj thot, mori një shkop nga toka, edhe i thot, ja Xherir, e shef këtë shkopin, thot. Me zorë shikoja, thot, aq i vogël ishte. Për ata cilët, thot, dun me hyn xhenet, sikur kaq, thot, me kërku prej xhenetit, nuk kam për ta gjetë kur. Prandaj duhet me punu për atë ditë,
që Allahu Xhelle Xhelalu të t'japi ty mirësitë mëdhaja. Thot, po nëse hyn në xhenet, thot, ku janë drurët edhe ku janë pemët e xhenetit? Ah, Xheriri, thot, pemët e xhenetit, thot, trungjet e tyre, thot, janë prej gurës shmuar dhe floriri, ndërsa hurmat, thot, palmat pra hurmat, janë si për tyre, thot, frytet e bukur. E kur të shofësht, thot, do të mrekullohesht edhe do të ma gjepsesht, thot, nga bukuria që ka kriju Allahu Xhelle Xhelaluhu. E lusë të madhin, Zot, që neve të na fali dhe të na mëshiroj. Amin. O, Zot, ju në ty drejtojmi me lutjet edhe duat tona. Të lutemi, o Allah, si që na udhëzove në këtë fetë madhe, si që na udhëzove për tek e vërteta, të lutemi ty, o Allah, na udhëzove për në gjenetet e begata. Të lutemi ty, o Allah, kur mos në ngjenemi për jashtë gjenetit, por të jemi brenda ti me profetet e tu, me profetin ton dashër Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, me njerëzit e mirë dhe të sinqertët, me shahidët dhe devoqët, me dietarët. Wa hasuna ulaika rafiqa, e pa dyshim ajo është shoqëria më mirë që ke kriju ti, o Zoti ynë. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi s-salat.